Sigurisht që ose kemi shkapur të. Jo, doja të Un dua të rikthehem te Berisha. Një opinion të fundit për këtë gjë që raporti me Eden mund të flitet natë ditë për të kuptuar regresin. Dhe ajo që konstatohet është që në një raport të fundit për çështjet e perceptimit mbi korrupsionin, media perceptohej si një nga institucionet tashmë të korruptuara. Ky është regres i madh fatal që kemi psuar ne si fush. Kontributet pastaj janë të ndryshme, dhe mendoj që media kaloi nga presioni apo shantazhi drejt për drejt i shtetit dhe i qeverisë mbi mediat, kaloi gradualisht në partneritet me qeveritë dhe tashmë nuk është politika dhe qeveria ajo që kontrollon politikat editoriale të medias, por janë koncesionet PPP të lejet e ndërtimit, sepse gradualisht e gjithë media ra në dorë të njerëzve me interesa ekonomike dhe raportet të drejt për drejta me qeverin, humbi idealizmi, humbi ndjesia e misionit për të bërë gazetari, edhe për mes sakrificës. Edhe gradualisht media u shndrua në supermarket, në pallat, në gjëra, dhe një raport, në varësit raporteve me qeverin, duket edhe klima e lirisë medias. Dhe unë mendoj që këtu nuk është çështja e një qeverie, tani, këtu është vështirë që edhe mendrimin e pushteteve, edhe mendrimin e forcave politike në qeveri, të mund të prodhohet në frymë tjetër. Jo, çështja që ushtrua është një gjë tani, bini dakord apo jo të gjithë, këtë ma thoni ju, po ajo që kuptova unë është që kemi qenë më mirë, nuk kemi qenë më keq. Patë kuptova. Në qoftë se bini dakord me misionin e medias, po kemi qenë më mirë kur kemi qenë më keq. Un jam arrestuar kur ka qenë Sali Berisha president. Për një artikull që kam shkruar në gazetën shqiptare në 1996, por ama artikulli që unë shkruajta provokoi një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, sepse bënte fjalë për piramidat që në atë kohë quheshin elita e kapitalizmit shqiptar, ndërsa sot shkruaj që të duash, fol që të duash. Ska kështë që mblidhet? Media është neglizhuar dhe kemi përfunduar në atë. Nuk dua, e përsëris, por nuk dua të opozita të djegi stolat më në vend të kapi problemet që qonë media, ti tundi vëndë në parlament rje me djegë stolat. Është historie gjatë, më të flasim të natën për qështjën e medias. Jo, fotografoa momentin. Zoti Lubonjë. Gjë Lubonjë, me që ishte dhe temel.